Ligjërata dhe fjalimet të zgjedhura të Imam Aliut. Shkalla e 5 e plotësimit të dijes së tij është që ati të mos i vishen atribute që nga jashtë, që të mos krijohet asnjë dualitet për qenien e tij vetëm një. Shmangja nga vetit e tij të mirëfillta dhe unike do mund të çonte në labirintin e njëshit si trinitet apo të trinitetit si një, sepse qenia e tij nuk është kombinim i formës me përmbajtjen, në mënyrë që këto cilësi të shkonin siç i shkon lules aroma apo yjeve shkëlqimi. Ai vetë është burim origjinal i të gjitha cilësive dhe nuk ka nevojë për mjete shprehëse që do mund të përshkruanin cilësitë e tij të përsosura. Nëse ai është quajtur i gjithdijshëm, kjo është nga që shenjat e dijes së tij janë të qarta. Nëse ai është quajtur i gjithpushtetshëm, kjo është nga që çdo thërmi e krijimit dëshmon pushtetshmërinë e plotë të tij dhe aktivitetin e tij. Dhe nëse atij është veshur aftësia për të dëgjuar apo për të parë, kjo është sepse marrëdhëniet në gjirin e krijimit dhe administrimi i tij s'mund të realizohen pa dëgjuar as pa parë. Por nuk mund të mendohet kurse si që ekzistenca e këtyre cilësive te ai të realizohet në të njëjtat rrugë si te krijesat, pra që ai të jetë i aftë të di vetëm pasi të mbledh dijeni, apo që ai të jetë i pushtetshëm e i fuqishëm vetëm pasi gjymtyrët e tij të mbledhin energjinë e duhur. Pranimi i cilësive të tij si të ndara prej qenies së tij shpihen në dualizëm dhe aty ku ka dualizëm nuk ka më kuptim qenia e tij vetëm një. Në këtë mënyrë Imam Aliu e refuzon idenë e atributeve si ndihmëse të qenies së tij dhe paraqit qenien e tij vetëm një në dritën e vërtet, pa lejuar që njëshmëria e tij të përdoset me pasaktësi dhe shumë fishime. Por kjo nuk do thotë se atij nuk mund t'i vishet asnjë cilësi, kjo do t'u jepte dorë atyre që vërtiten buz humnerave të errëta të mohimit, ndonse çdo qoshe cep i ekzistencës gëlon nga shfaqjet e cilësive të tij dhe çdo grimc e krijimit është dëshmi se ai ka dije, se është i fuqishëm, sa i dëgjon dhe sa i shikon, ai edukon me kujdesin e tij dhe rrit me mëshirën e tij. I vetmi problem është që të mos sugjerohen për të mekanizma që do mund të shërbenin si ndihmëse të tij, cilësitë e tij përfshihen në qenien e tij në atë mas sa cilësitë e tij janë vetë ai.